Ditët e para të shkurtit po shënojnë uljet infektimeve nga varianti Omicron. Konstatimi vjen nga epidemiologët në teren pas testimit të rasteve të dyshuara dhe hetimit epidemiologjik. Në fund të janarit dhe në fillim shkurtin, ka një lloj tendence ulje, siç e thash, të pozitivitetit. Nëse në 10 raste më përpara kishte 7-8 pozitiv, tani ka rënë numri rasteve në 3-4 pozitiv. Të vaksinuarit kryesisht e kanë kaluar shumë lehtë. Prandaj edhe thirrja ime është që vaksinimi është një nga mënyrat më të mira edhe për parandalimin e rasteve të shtrimit në spital dhe fataliteteve. Ndryshe nga javët e para të janarit që Omicron ishte në kulmin e prapjes, këtë periudhë numri më i lartë i infektimeve është në zonat periferike të Tiranës, si Kamza dhe Bathoria. Epidemiologët tregojnë se ka ende raste brenda institucioneve arsimore, fëmijë dhe mësues të infektuar, por në shifra më të ulta se javë më parë. Nuk kemi më atë bumin që kishim në fillim të janarit. Me këto ritme, mendoj që do ketë një tendencë goxha në rënje. Pritja, pritshmëria është nga fillimi i pranverës, dhe në fillim të verës kemi raste goxha të ulura. Gjatë valës Omicron, epidemiologët kanë konstatuar se zona dhe qytetet me nivelin më të lartë të vaksinimit e kanë kaluar më lehtë këtë variant. Madje shumë qytetarë kanë dalë asimptomatik gjatë hetimit epidemiologjik. Krahasuar me fillimin e janarit, në ditët e para të shkurtit janë përgjysmuar infektime ditore, por po rriten humbjet e jetës.